Pala tjetër pretendon se ju që keni rrahur barbarisht djalin e pronarit të tokës. Si qëndroni vërteta? E vërteta është ajo që të mund, sepse janë pamjet filmike aty, dhe nuk është nevoja, është një vend që është i rrethum me kamera dhe tjeta e punë, se cili ishte ai që më ndaloi mua në rrugë dhe më goditi me suk. Aja është kamera aty, nuk ka nevojë, unë si të them, e vërteta është se tregon kamera. Pronari i tokës Fatmir Shpellxaj ka denoncuar publikisht aktin. Si ka qenë reagimi juaj? Sa për djeni ti them ati Fatmir Shpellxaj, të ketë turbaj që nxjerr dhe bjen njerëz të cilët janë të firmës Berçani që të bëjnë një veprim të tillë. Kjo është diçka që ai do të përgjigjet para ligjit dhe para shtetit shqiptar për këtë që thotë. Për arsye sepse në momentin që ne jemi larguar nga aty, kemi shkuar direkt në rajonin e policisë dhe kemi bërë denuncimin për kac. Është e qartë dhe e pastër. Unë kam fotot edhe të makinës se si e kanë bërë makinën ata me shkop bejsbolli. Gjithashtu kemi edhe personat të cilët janë të lënduar dhe policia ka marrë deklaratat e tyre në praninë e mjekut.